Në vendet ndryshme të kryeqytetit shihen qenë të ngrumbulluar. Ata janë të paregjistruar dhe shpesh nuk dihet as edhe pronari tyre. Por tashmë në Kosovë, ka nisur projekti i identifikimit dhe regjistrimit të qenëve me mikroqip në 8 komuna nga Agjencia Ushqimit dhe Veterinarisë. Kjo agjenci u ka bërë thirrje të gjithë qytetarëve që janë mbajtës të qenëve që ti regjistrojnë. Është projekti i jashtëzakonisht i rëndësishëm, pronarët e qenëve do të kenë edhe ato benefitet e tyre, kur e din që kafsha e tyre për gdhelce është e regjistruar, mundësia për të gjetur nëse humbet është shumë e madhe, i kanë rëndësin se ato kafsh do të vaksinohen me kohë, do më thonë drejt për drejti regjistrimi ndikon edhe në shëndetin e tyre, kështu që t'jenë ajur dhe t'a gjenë mënyrën që sa më shpejt t'i regjistrojnë kafsh të tyre. E ky projekt po mirë pritet nga qytetarët. Mirë është për gjithë, është për sigurinë e qytetarëve. Edhe me i vaksinu qëtë, me ndu sipat, edhe me ditë kuna janë qëtë, se jo mirëshu qëtë, dhe shku në drejtimin ndryshme, dhe unë pa kontrolë. Ky projekt është pritur mirë dhe është përkrahur edhe nga Fundacioni për të drejtat e kafshëve. Është mjaft pozitive që Agjencia Ushqimit dhe Veterinarisë ka filluar projektin i vjeçar për regjistrimin, do të thotë identifikimin, regjistrimin dhe kastrimin dhe sterilizimin falas për qenë me mbajtës dhe pronar, sepse këto masa definitivisht do të ndihmojnë reduktimin ose parandalimin e shumimit dhështimit të qenëve në rrugë. Ti mundesh me regjistru qenin tënd. Sipas AUV-it, regjistrimi i qenëve nga ana e pronareve të tyre është obligim ligjor.